Përshëndetje gjithë dhe mirë se keni ardhur në këtë video. Pjesa e parë në seri ju kena me fol për gazetari. Unë jam Exoni edhe ju të më shikoni në Kullën Flash TV. Ose mashtoni për emrin TV se nuk jena televizion. Ashtu nuk jem gazetar, një sigur as çetan nuk jem gazetar që ama mirë me pas një kerë të mirë, a një gru ose një burë të mirë. Erdha me pa se ku i kanë tigrat këtu në Deçan. O tigra, ku jeni mëra? Pse ju thojnë tigra? Qysh? Ti rrugë me përtekje. Ina dojnë sot me vetë deputetat, avë ju dogo shmimet e shtrajta. A harro dashnia parë. A ke bona e femën Alon Ferizaja ju? Përshëndetje, jemi për emisionin 05. Bakshishi më i madh që ka lënë me një tonë. Këta është ku na dona me tregu për bakshish? Opinionit. Pse çka për intereson opinionit? Po më kallëzën cila është koha më e mirë me dalë me ecë nga një. Unë i e ka patika. Jemi për emisionin 05, televizioni Vestina. E kemi një pyetje në rast se përgjigjet saktë. Hajde se ku kam vinu bashkë, ku mi po barë. Kam me shku mili shpijat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Së nuk jem gazetar, po në gjithë nivel prapë refuzoj me ra. Këto video janë në rrugtimi jeme po se qka është më konë gazetar i mirë, ose nashta unë e këm keq e këta të e bomi. Tash këta, përveç të në televizionive që kënë, këta mujnë me thonë, pas ka nuk jem gazetar, na jem content creators edhe kërkun nuk shkëllum që mediat alternative të të përmbojt regullave gazetarisë tradicionale që ka shumë drejt, po të një videot e mirë abile, qysh jo gazetar jo, pas kamermonat mirë jo, regjistorët mirë jo, skenarist mirë jo, video editorët mirë jo, qa ka tjetër, lens, kamerë, 300, mikrofon, qka ti nevojë o vlo? Se me vojt bëra kamerë të qështu leto, si do të mos qiptar. Aja kishi falë gabimet ferës. Oni bashkë me grunë e ti, kërkojnë në shtëpi. Thamnin zotën e nuk ja di emrin, kësaj rrugë që sheko. Ina dojnë sot me vetë deputetat. Ta shohim nëse do arrin ta kalojnë sfidën. Pse, jam kurështare me edic. O zët që të daj, o Allah po fleqt. Mo Allah po fleqt. Ej, se po nërgëzon, po qëtu pëtu me dojnë. Qa gazetaria o vlo? A gazetari me dojnë shesh në pytje pa lidhje, me marrë një mikrofon dhe një kamerë të gjatë dhe me shku me një fshat me folë 10 minuta i s'pa unoll. A gazetari me dojnë para kamerës me folë me stendës që ka qëllu chat GPT-a. Që po shihet po? Që kjo ka konsiderohet gazetaria dhe teknikisht më rrët me rohë një kategori të gazetarisë, po problemi është që as këta vetë që janë të di që janë të bo. Prej vox popave, profileve, reportazheve, qa ka kërë tjera, sa menoj që i bëjnë krejt, po ja unë që rregullave fundamentale të gazetarisë. Mendoj janë. Do të thënë që kjo është tema që kemi me folë. Nuk po du më rrëp me kërkan, po përkëndrazi, po du më jo mësu diçka. Jo që unë e dina i sen, po një njerë që din sen. Edhe që shkom një që kjo është puna e gazetarit. Prandaj, një këtë seri kemi me folë për gazetari. Unë po du më bo gazetar e po ju marrë me vetit së rrugë. Për epizodën e parë kena shku në presin, jo si na lidhët fort në i sen për teme, po e në cilë që të mjë më përmenin. Si ta që të vajën syrën, një më njëherë e këshër. Hajtë nëjse nëjse, quk këshër në qka kena bon presin, hajtë. Në me thonë që kjo është Leo. Leo është gazetar edhe moderator. Ta njerës edhe ti janë analista, Otan Haxhio edhe Valian Sylla. Ta njerës fjazire edhe bekem fëllon, po këta nuk lidhe me temën tonë, se avin mësafir politik. Hajtë peces pak Valion, se janë nësë nuk me isë. Qërë në Valion? Qërë? Këta analistat që të vrejnë që janë shqiptarë. A 10 minuta një të emisionin këta halon kafe. Kjo është Valian Sylla, një analist i shtuar kosovar, se nashta nuk e njeni. Valian Exoni, nuk jam gazetar. A jemi këtu me freshta? Po. Në që bërë sot me grebe? Pse me grebe? Sot di pasizon. Qëra përshe, as mikrofoni s'po di me mojtë. Kusur si ka ro gripe Albin Kurtit, mu më ka ro vjen kjo gripe për mes, aja Albin Kurtit zëmbjan, e ke po. Cëli këtë Albin Kurtit? Qaj virusi i populizmit, ku pe transmitën i këta? Pe qëtë në... Qëra të elmire të qesë minutu, be qësë në të elmire fshima gejtë. Se qërë, unë të qëmë gazetar. Bale, so gole. Të qëmë gazetar. E i kumë shkru dhe pyjtje, mi kanë shkru do që atë, thash drejti në i sen, po s'di që ka më mdollë. S'di që ka me bo, po jem të desh në bo gazetar Valian, se kumë një që është shumë letë. Këtë po bojnë para vlojnë, e ke po? Ja, gazetar. Ja, rranë është ajo, rranë percepcion, edhe pe gazetarë dhe lea,
do këtë veç qëre, pe gazetarëve ma i pasuni, vetëm sëroj Afërdita Saracini, edhe pe i gjeneratës pak ma tre është Baden Haxhia. Na tjerti na fukare. Me gazetari jeta është e mirë. Në depresion bjen ma zërë, se është puna interaktive, se mirë është me punë të hovkit, mirë është me të livar punë. Ta ma shqiptar s'ki? Kryen pak popularitet, e ki ma letë kur ki punë edhe me shtetin, edhe për shëndetësore, doktorat presin ma mirë tutën që i kemi qitë gazetë, më nonë ma shumë. Jënë dhe që si farë privilegje. Po pare, nuk i kësha honë kërkujna që do me po pare, po nuk gazetar. A? O letë më konë gazetar, po. Valloj... Që është dalë vetë cëllështë që... Ki të li falë, për shemë... A e falë të rasti? Ka gazetar që që i dalë që kështë ti, marrën pytje, të që na gazetar, edhe ka gazetar që studim për atë... Unë kom marrë me folë me ty, se unë e di që ti e gazetar i mirë. Jë, unë jam pe gazetarëve, jenë fokuset, jenë që shme thonë, zhanret edhe fokuset e temave që ata i zgjidhëm shenë. Gazetarët ma të mirë, na i kena do për politikë, se kena pas shumë probleme politike. Ma të ne kena pas gazetarët e mirë janë, i kena do për shenë për ekonomi, kronikë zezë me përcjellë korupcione. Këta do këtë i kena lonë shesh? Mëdhimet sektori kulturës, se gazetarët ma të dopë, realisht i kena pasë sektor të kulturës. A në fakt kultura është shumë e rëndësishme. Balla të qërë valionin, hëtë që këna fojtë që ka se vezesh me leam, qërës? A dësh me posë fakultet krimi në bo gazetarë? Në qërë, ta dalojmë gazetarin prej një njeriu që merr pjesë për një blogeri, për një influenceri, për dikujt që merr prezencë në media. Me ndryshimet që ka ndodhur në këtë botën, pra fuqizimin e rrjeteve sociale, e ka zhvlerësuar rolin e gazetarit, duke e shëndru, pra ose duke relativizu ato se çka quajmë gazetar. Pra ti mundesh mos me qenë gazetar, por mundesh me qenë njeri që ki ndikim të jashtëzakonshëm në shoqëni, qoftë me një faqe në Instagram, qoftë në Facebook, qoftë me një video kreator i cili mundet me një kamerë, me një mikrofon si tonën që shtu të vogël, nështë edhe pak ma të vogël, se bëllë të vogël e paske, pra mu shëndru në një njeri që ka ndikim në shoqëni. Qëllë dhe bak Valionin. Se jetë qendrën kulturore, hebe keni funduke, që aty pini kafe, që aty fejonin, që aty martonin, që aty ani pizza. Që vetë vetit i qka këtë tjetër, që u knaqë të folë për Zorin. A qëto sana që i folë një emision? Po. A i menuam për një me ave që folë, që shtu? Jo, pa i menu së mënë është. Pa i besan? Kure kanë vetë, e sa të stavi lecin, i thëtë, a po të zërë të më pregadit për këtë intervist, sa këtë ka vi më pregadit për këtë intervist, e sa të stavi lecin e ka një përgjigje ramet i po të shpirti, akademik, që mu më ka shti me kesh gjithaj, që shka full, thotë nuk jem përgatit as në dit, as 2 dit, as një javë, as një muaj për 3 jetën. Rani jo një punës, kur këtë jo shkëni të shpija, na ja nisim punës, ta shbëra me no që a hjekit. Shumë sakrifikojnë ta. Si rasti nuk o mirë mu që heret, se të nërta me gjungin debat, që kur dhe që vinë nësë hojnë kur gjë, zakonisht të ka qërë që batoni qërë shumë heret, për gazetarëve, i vetë me gazetarë që qërët në 6-7 sa bëhet të batona qëja, gjithë të gjuqë ashtë. Këmë dëmejtë sa hati, i krymë punë të krejtë në vishë këshu që avë bëbatë. Batoni s'po gëzoj me afro nga të qysh do këtë sigur të rej. E kjo ma i mondhe për njëmi, dhe me hëmë batoni mas veterani për gazetarëve. Shumë zare kanë edhe këta pasha zotin. Shtirë. Me folë që atë. Te që aty mujta me shkuon, ama nuk po të ma shumë nerva me ngu që ka po folin, edhe shkova ka regjia që është një për ekipe më të nësishme atë. A përshinin, veç këshirën e mirë, këshirën e son njerës janë të mirë veç me një emisja. 3 kamermona, një redaktori së përdojmë do në kamerë, edhe 6 fucking veta në regji. Edhe ju mëdoni që veç të edhe kamermoni më një bo videot mira, nese, për më bëjë sinqirë, dhe edhe të stojmë të e bo vetë, a unë i ka marrë për 1 muj. Tash video në YouTube mund në bo kushda, edhe qëta gazetar mund në bo video në YouTube, po nuk mund në të bëjë një gazetar dhe një kamerman me bo një video në ditë, për shdo ditë edhe 5 ato video me dojtë mira. Nëjse, hajtë që të skena palive, që një nuke. Qa kështë e bo të nëse, për shka mund të ashtë që batoni me Valionin morë? Qa të sen për libë, mos për qohën morë. Pse buqiti që të poshtë? Ku për shë vëqishë? Që për vëqishë vlasë po pengon. Deklarate kena gati tina nëse lypjen, janë qojna me se lypjen. Vish pak ju lutë në vëmendje se Valioni është të folë. Ishtë ashtë të ka dhe që leon që të laptop sens pas ka. Shkik me ka. Kanë? Po i kanë terën, po kësë për qaj ka as ytejë që me lytë, as frevat, që janë ato. Që është ajo
Na e kena ma të vogël, ata kanë pas ma të madh. Për kamera ka kështu. A që, prit që kalëzë kamerën tam. Si që kamera jem, kërgjahec. Pas pari, kush në na me të regu si që tash o keq, ose që qa duhet me qenë ma mirë. Unë menej që një gjopë që ndoshta njerëz mediat e reja nuk e kuptojnë, është që menojnë që mediat klasike, pra tradicionale, po shuhen për shkak të potencës së mediave alternative. Kjo s'është e vërtet. Opinioni publik, pra, njerëz gjithmonë kanë me pas nevojë për një ndërmjetësues. E ndërmjetësuesi është mediumi, pra që ka dhe emnin. Pra, na jena një mes institucioneve të shtetit dhe publikut. Këtë mes, unë nuk besoj që e rrezikojnë rrjetet sociale. Jemi bindëm që mediat alternative nuk di nëse kanë synim për me qenë ky mes që është mediumi, edhe nuk e di nëse kanë me arrit me e thy pra qëto media tradicionale. Kështu që unë besoj që media tradicionale kanë mi bjetu pavarësisht ndryshimeve që kanë mendohet. Tash, çfarë përmbajtje ka, tek përmbajtje kjo i kallzon tregu. Pra unë nuk e marr guximin për me gjyku, për shembull, përmbajtjen e kullën freshit apo. Qëra, e di që kombova do masi më rrin që të pikë është manima për viewsat. Se e di që s'e kam qyrë kush më, po veç ta them veç edhe në sana atë më shemi për sa. Nuk e di se çfarë qëllime kanë këta. Ndoshta dojnë me popore ose ndoshta vetë që pëlqen me një dikush. Ose ndoshta s'kan ta vahëjme, po veç u mësutur në tyne me pas çet nivel dopaminës për viewsat që i marrin, po si të jetë, nuk është problemi që shumë njerëz po bojnë gazetari. Përkundra se kjo është shumë e mirë për gazetarinë, nëse kishin bërë gazetari të mirë. Po problemi është që përshoj si diçka të lehtë. Edhe veç hajt me e kry, kur nuk është ashtu. Për me dalë histori e mirë, dhe me punin pak ma shumë në pre-production, në production, në post-production. Nëse që historia e jërë të se të pi gazetar, nuk unë bënë me mësu diçka, ose me mësime menu diçka, atëherë çfarë vlerë ka historia. Edhe e kuptoj, ka gazetari informative e barëtuse. Po nuk mujnë me na krejt tash më kanë entertainment, e hajlo ma kesh, nuk mujnë me i përzit e dyja të to. Po nashtë s'kam faj këta, kanë faj ata për një këta. Ka faj që këj lehet që e mërë që ata e le me punu në televizion tina. Që se kësha fo më herët me vetë për tonë. Po nese, për këtë arsye, kom vendos me bo këtë seri, që nashta rrugës sa folli me profesionista, one e ka mundësi në bo gazetar, mësoj në isan, po edhe ju mësoj, që ta kemi një send qartë. Unë nuk e një firma si gazetar edhe nuk jam gazetar. Qka nuk e di sakë se kjo është një fushë e rej për cilët halë nuk kemi gjitë emna me i përshkru senet që i bojmë, po kështë realitet të arshme nashta e kuptojmë bashkë. Faleminderit për vëmendjen e gëzovin. Definitive është jo një gazetar.